Një nga pikat që bashkoi hapur në Zagreb, kryeministrin shqiptar Edi Rama dhe kryeministrin e Kroacisë Andrej Plenković, ishte dënimi me një zë incidentit që ndodhi në Kosovë. I takon Bashkimit Evropian, i takon Shtetet Bashkuara, i takon NATO-s përmes KFOR-it që të marrin të gjitha masat dhe të forcojnë me fjalë dhe me vepra qëndrimin se çka ndodhi është e dënueshme. Jo larg këtij qëndrimi nuk ishte as kryeministri kroat, për të cilin fokusi do të jetë dialogu dhe paqja, duke nënvizuar se me sa duket ka elemente në Ballkan që kërkojnë prishjen e qetësisë dhe stabilitetit në Europën juglindore. Kjo ngjarje është një incident shumë serioz, dhe është një sinjal i fort i cili tregon që ka forca të cilat duan të destabilizojnë situatën në Kosovë, të destabilizojnë raportet mes të Kosovës dhe Serbisë. Kemi krimin, vrasjen e një efektivit policis, dhe kemi heroizimin e atyre që morën pjesë të vrasje. Ato masa të cilat komisioni mund të marë pa nevojën e konsensusit me zgjidhë vendet anëtare, të ishin marë me njëherë. Zoti Rama ndodhet në Zagreb, vetëm pak ditë përpara se samiti i procesit të Berlinit të mbahet në kryeqytetin shqiptar.